Përshëndetje Zonja dhe Zënjusha. Mirë se gjeni ardhur në restorantin Boeing në ditën e grave të nusës Ermira. Në emër të Zonjës shtëpisë, Zonës Mihane, ju dëshirojmë disponim dhe arktim sa më të mirë. Faleminderit gjithëve që keni ardhur. Në emër timin, Edita Sopiani, në emër të këngëtarit Valdo, në emër të përparimit, ju dëshirojmë disponim dhe arktim sa më të mirë. E nusës Ermira i dëshirojmë jetë të gjatë dhe të lumtur bashkë me Resulin e familjes Bektesh. Jam mbush të shala shtëpin me një pa mbesa. Hajde.
Pick my rama. Dai si di fe
Italia. Ciao. Bravo. Prej si më nusën ton Ermiran, e cila do t'jene shëqruar nga vajzat.